Elisa. Salut Félix, je suis Marco Lushman. Tani kemi disa pyetje për ty. A mendoni që Talent Show në vitin 2023 ka trokitur në suksesin tuaj? Po. Sa ka qenë viti 2023, viti i suksesit tuaj? Ka qenë bukur sepse kemi këndu, kemi udhtu, kemi krijuar shoqëri të re. Cili është urimi juaj për vitin 2024? Për 2024 të kem shëndet, të kem suksese në mësime dhe në këndim. Cili është dëshira juaj për vitin 2024? Të jem një këngëtore. Mirë. Faleminderit shumë, Filiz.